Dashi, jeni shumë të ngarkuar këto ditë, por gjërat më të mira do t'i bëni me kalimin e kësaj periudhe të mundimshme, kur edhe fati do t'ju ndihmoj më shumë. Si mund t'a shfrytëzoni sa më mirë këtë situatë? Na befasoni, mund të bëni çfarë të doni dhe t'a shfrytëzoni fatin tuaj të mirë, si për punën, ashtu edhe për ndjenjat, duke qenë se së fundmi fusha e ndjenjave ju ka dhuruar emocione të bukura. Demi, sigurisht që jeni në podiumin e shenjave më të dashura dhe më të përkëdhelura. Planetet miqësor në Pricjap së bashku me Jupiterin tuaj të shkëlqyer ju japin një avantazh dhe ju bëjnë tekstualisht të aftë për çdo gjë. Është një moment për të u shfrytzuar sepse fati favorizon të guximshmit dhe në këtë moment keni mbështetjen e yjeve që është vërtet e lakmueshme. Vërini vetes një qëllim dhe futjuni punës. Do ta shikoni se do ta keni shumë të lehtë. Binjakët. Të dashur binjak, keni disa ditë që jeni pak nervoz. Jeni duke u përballur me çështje që ju shqetësojnë prej disa javësh. Tashmë duhet të sqaroni disa gjëra që i keni shtyrë për një kohë të gjatë, por nëse nuk veproni me maturi, rrezikoni të gaboni edhe pse mendoni se keni të drejtë. Mund t'ju këshillojmë vetëm të ruani qetësinë në këto ditë disi të trazuara. Mos u shqetësoni, sepse shumë shpejt situata do të jetë më pak e rënduar. Thjesht duhet të bëni pak durim dhe ndërkohë të mos hyni në telashe. Gaforia, sa dritë ka në qiellin tuaj. Yjet shkëlqejnë shumë mbi ju dhe vetëm për ju. Jeni në formë të shkëlqyer dhe keni një vetbesim që ju bën të ndiheni pothuajse të pamposhtur. Shkëlqeni sikur më parë, duke i lumturuar të gjithë njerëzit përreth jush, të cilët gjithashtu mund të shijojnë këtë energji të bukur që buron nga ju. Luani, një këshill. Nuk është kurrë nevoja të nguteni për çdo gjë, pasi jeni gjithmonë gati për t'u hedhur në veprim. Megjithatë, dijeni se në këtë moment qielli ju shtyn të aktivizoheni sa më shumë, sepse dëshiron t'ju shohë fitimtar. Yjet bëjnë tifo për ju dhe juve ju mbetet vetëm t'i futeni punës. Vazhdoni pra në rrugën tuaj. Virgjëresha, më në fund një lajm i mirë vjen edhe për ju. Nervozizmi i madh që ju kaploi gjatë javëve të fundit po shndërrohet dalë ngadalë në një dëshirë të re për të vepruar. Një energji pozitive ju kërkon të shikoni përpara dhe jo mosmarrveshjet dhe shqetësimet e së shkuarës. Ka ardhur koha të shkëlqeni përsëri. Vërini vetes një synim dhe shikoni me besim të ardhmen. Peshorja, ruhuni nga polemikat. Çfarë po ndodh me ju? Mania juaj për të bërë drejtësi kudo duket se po krijon shqetësim të njerëzit përreth jush, veçanërisht në vendin e punës. Nuk është e thënë t'i tregoni të gjitha, sepse mund të zhgënjeheni ju vetë dhe bashkëpunëtorët tuaj. Mundoni ta shikoni situatën më objektivisht dhe të jepni peshën e duhur gjërave. Akrepi, më në fund filloi për ju një periudhë mbarë. Nëse muaj i kaluar ishte i çmuar për marrëdhëniet personale, horoskopi i javës në vijim ju shtyn të luftoni për atë që dëshironi në muajt e ardhshëm, arritje konkrete qoftë edhe të natyrës materiale apo prestigji shoqëror. Keni besim në veten tuaj dhe në favorizimin e yjeve. Asgjë nuk është e pamundur nëse dëshironi me gjithë shpirt dhe keni besim te vetja. Është koha për të shkëlqyer. Shigjetari, si çdo vit për ju, ky është muaj i bërjes së bilancit, por edhe i vjeljes së fryteve të punës suaj. Si po ju shkojnë gjërat? Yjet duket se duan t'ju shohin të rroni në bollëk dhe të kënaqeni në këtë moment, dhe prandaj kanë bërë gjithçka për të përmbushur dëshirat tuaja. Si u mbetet vetë se të shprehni sa më shumë dëshira. Bricjapi, jeni protagonistët absolut të horoskopit. Keni mbështetjen e yjeve në çdo gjë që bëni, negociata, punë, dashuri, familje. Kështu s'na mbetet vetë se t'ju ftojmë të shprehni dëshirat tuaja më të thella, sepse probabiliteti që duke punuar fort do të arrini qëllimet tuaja në këtë moment është shumë i lartë. Vazhdoni përpara pa u ndalur. Ujori, të dashur ujor, keni besim. Pas muajsh shumë të lodhshëm dhe kompleks, yjet e horoskopit të javës në vijim po shtrojnë rrugën tuaj në mënyrë që t'ju ndihmojnë të rikuperoheni dhe të jeni më të kthjellët, dhe përrjedhoi të jeni edhe më entuziast dhe me iniciativë. Kjo vlen veçanërisht për këto dy ditë. Shfrytëzojeni sa më shumë. Peshqit, peshq të dashur, më në fund situata në familje është sqaruar
dhe atmosfera është zbutur, duhet të keni parasysh rëndësinë e trajtimit të situatave kur ato lindin, në mënyrë që të mos rrezikoni përkesimin e tyre me kalimin e kohës. Prandaj, horoskopi i javës në vijim ju fton të vini në praktik një rezolutë të rëndësishme: mos i zvarrisni më punët.